Falëndryshimeve ligjore të miratuara në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, vetëm me votat e mazhurancës, Presidenti i Republikës nuk ka më të drejtë të propozojë kandidatë për kreun e Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, kompetencë e cila tashmë i kalon kuvendit. Në emër të deputetëve propozues, Armando Subashi ka arsyetuar se ndërhyrja ishte nevojshme për ta përputhur me kushtetutën, pasi kreu të shtetit, ligji nuk mund t'i jap një kompetencë që vetë kushtetuta nuk ja jep. Për këtë, edhe gjykata kushtetuese që në vitin 2002 është prehur me një vendim të vetin, që është vendimi 212, dhe gjykata kushtetuese midis të tjerash në atë vendim ka argumentuar se për funksionet kushtetuese të organeve, atë që nuk ka dashur ta bëj kushtetuta nuk mund ta bëj ligji. Por opozita ka një tjetër arsyetim, duke u referuar nenit 94 të kushtetutës dhe vendimeve të gjykatës kushtetuese, sipas të cilave kompetencat e presidentit përcaktohen edhe me ligj. Por po e gjykatë kushtetuese po në atë vit me vendimin numër 6 ka përcaktuar që presidenti i ka kompetencat, ashtu si thotë nenit 94, edhe me kushtetutë, edhe me ligj. Majoranca ka mbrojtur idenë se këto ndryshime ligjore ndihmojnë këtë institucion në luftën kundër korrupsionit, por opozita ka deklaruar se ndryshimet synojnë zhveshjen e presidentit nga kompetencat dhe vendosjen nën kontrollin e qeverisë edhe të institucionit i LDKP-s. Ne kemi krijuar një elitë të korruptuar në zemër të Shqipërisë dhe shtetit ton ligjor i ka mbetur vetëm lëja. Prandaj, o do e bëjmë ose do t'i themi shko për lesh, gjithsa historie. Prandaj, në këtë histori të flasim shqip. Ta shikojmë njëri tjetrin, jo e lagu se lagu, jo e hoqë presidentin se hoqë presidentin. I vetmi qëllim i këtyre ndryshimeve nuk është as rregullimi i ligjit, as rritja e luftës dhe kontrollit ndaj korrupsionit, është vetëm heqja e kompetencave të presidentit që bëhet me qëllim të kundërt të asaj që deklarohet të publikisht. Është heqja një pengese më tepër, që kjo majorancë, kjo qeveri e kësaj majorancë të ketë mundësi të bëjë çfarë dojë me këtë vend. Sipas këtyre ndryshimeve, krye inspektori përgjithshëm do të zgjidhet për një mandat 7 vjeçar nga kuvendi me një procedurë të ngjashme si ajo që përdoret për zgjedhjen e kreut të KQZ-s, që përfshin gardë hapur dhe seancë dëgjimore.